Jam du musafirin qysh pe fillimit të emisionit, musafirin me emër më special që e kena pasë në herë. Hana dhe Gjetina me kulmitën në anën tjetër të studios. Faleminderit shumë. Po bëj se jam prezantimi. Mister Jan Dilot. Mister Jay, Gjetina, faleminderit se na dhivë mama. Sot ne jemi taku edhe më herë. Jemi taku. Sot dita ndërkombëtare e postës, na kena dashur shumë me pas personin adekuat që na fol edhe na përgjigje shumë pyetjeve që na i kem. Tash pyetja e parë që na ka ardhur është Emre. Edhe kena pas kem pas e prej shikuesve pyet gjithçysh me të pyet se çka do të më thon Emri jot për arsye që është shumë i rrallë dhe se kemi ndëgjuar ai herë. Këtë pyetje ma bëjnë mas shpeshe, gjithë mund sa herë që prezentona. Edhe emri është Shqep, e ka emri, dhe më tonë emri jam Kulmita, në nënkuptan Kulme. Qështë ti e shkotë në shpe? Edhe në shpe, edhe në punë, edhe në shvetëri Kulme. Kulme, o, më qenë shumë, shumë e veçantë. Shumë e kur a e ke po në atë epin që është ka tjera Kulmita, a e vetë me në Kosovë? Ka, une jam prej Gjakovës, edhe në Gjakovë është pak ma i shpesht. O, ma i bu Arizoma. Nësoj që tri Kulmita komplet në kretë Kosovë. Nështë nëse vendosë një me botë ka të të i rallë shumë. Kulmi e kur të vendosë me botësat. Edhe pak. Në jam të më shujtë. Posta në Kosovë, rëndësia e postës dihet. Është veç e pashmangshme, u kone pashmangshme, tash e prej krijimit në shta që egziston njerëzime. Në Kosovë, sa bo njerëz këse, sa prostitën online, sa ka deliveries. Sa ka që se shërbime postara, janë shumë, unë e pe pres nëjë numër të e për të madhë. Tash të dhja me pritë. Në Kosovë, në fakt, unë po flasë për postën cilën e përfaqësoj unë, që është Dolo Express. Edhe pra të arsye po du më fokusu të ekshërbimi unë edhe që ka na oforme edhe që sa jemi në... Postat ma të mdoja edhe ma... Jo vetëm në nivel lokal, por ndërkomtarisht është posta e parë ndërkomtare internacionale, sepse si fillim DHL ka fillu tukë operu vetëm në brenda kufive të Amerikës, mirë po të e pa suksesin edhe nevojën e klientelës, edhe nevojën që komunikimi mos me qenë vetëm digital edhe nevoja me shkëmbi madhra, me shkëmbi dokumente fillimesh, se fillimesh kemi filluar me shkëmbimin e dokumenteve, po pas e është zgjeru edhe në Hong Kong, Japoni edhe në Evropë, edhe në vitet e 70-ta, ka qenë posta e shpejt ndërkombëtare e parë. Ndërsa në Kosovë, DHL-i ka ardhë në vitin 99, shu që i kena bo plët 25 vjetë. Riba. Falemderit. Shumë atin pak. Po, shumë atin. Sa onë? Do me thonë unë jam 99, sa onë existenca jam e DHL-i existenca në Kosovë. Ndërsa një përgjigj pytjes hanës, sa shpesh ose sa shumë e përdorin shërbimet postar për bleret online, prej viteve 2010, sidomos, po flasë për Kosovë në basë pandemisë, bleret online edhe kam fitu një besim që gjithë qka është e sigurt, mo nuk bojna si blerje zakonshme rutinore me shku me pritën rrë dhe në dyqan edhe kresisht të gjitha porosit ku jenë online. Faktikisht kë zhvillimi teknologjik parashikohet të jetë si një disavantaj për shërbimet postare. Sa butu? Po këthejmë tek shkëmbimi dokumenteve në fillim. Sepse duke u zhvillu teknologjia, shkëmbimi dokumenteve nuk ka qenë edhe aqë i nevojshëm si kur në vitet e 60-70. Si që tash brenda minutit mund është me dërgu një e-mail edhe me pas një ajtin dokument. Mirë po gjithmon me zhvillimin e teknologjis, lindin edhe nevoja të reja të tregot, sidomos për bizneset e cilat miren me blerjet edhe me shqitjet online e-commerce. DHL-i ka qenë edhe është partner i pari të në që ju mundësën shpërndomjen e porosive, ju vetëm brenda Kosovës, po edhe jashtë. Unë po du me ditë sa është e zhvillume qëto shërbimet postare në Kosovë. Edhe slatë shërbime kryesisht, për shabot dikush që nuk e din. Ka shumë shërbime që në shtadje qildi, i ofran njerës nuk e din që mundet me bo, me kry me post qatë shërbim. Post shërbimeve domestike brenda vendit që kryen shpërndamjet, sigurisht juve ju ka rastisme, por si diçka jashtë vendit edhe edhe një procedurat si janë doganore, birokratike, këto pagesa e taksave, doganore, magazinit. Që kjo është, nështë apytja e shumë, e shumë, e shumë personave që në të në ndjekë për momentin, pse në Kosovë është e pa mundur me përësit online? Pse nuk të vinë? Pse me doganë? Qka pëndot? Dush mi avon përgjigjen më në përë. Nuk është e pa mundur.
gjatë ditës vinë 100 mijë porosi në doganën e Kosovës. Pse ndalen në doganë? Kjo është pyetje e cila duhet të përgjigjet dhe të zgjidhet në nivel shtetëror, sepse sipas ligjit të importit të Kosovës, dërgesa cilat kanë vlerë më të lartë se 22 euro ju në shtruan detyrimeve dhe taksave doganore, prandaj edhe duhet patjetër të përfundohen procedurat doganore, të kryen pagesat, taksat, të veshë dhe gjitha këto. Nuk është e pamundur, por si bëhen online çdo ditë, kjo është pengesa e vetme që personat fizik cilë bëjnë blerje, ndoshta hasin, ju ndoshta po e kemi të faktuar. Mirë po, edhe për këtë DHL ju ofron mundësinë e përfundimit të komplet procedurave doganore dhe dorëzimin deri në adresën e fundit të klientit. Ndërsa një çështje tjetër ka qenë më parë se shteti i Kosovës nuk ka figuruar në listat e shteteve ku janë bërë porositë, mirë po kjo nuk ka të bëjë me shërbimin postar, kjo ka të bëjë me website-in apo brandin, po ku ata kanë vendosur të postojnë. Po dhe që nuk e ofrën, nështëta nuk e një shtetën e Kosovës. Po, që s'ka të bëjmë në shërbime. Sajti tash, unë me hapë një sajtë. Këtë më bërë prej website-it ku e ofrën që atë shërbim, prej ku e bëjmë distribuimin, deri ku, deri në cilën pik. Ok, edhe nuk muj një pytje me pa të lëshu. Jo, me të lëshu pa të abu. Këto ja. Për postën edhe koordinimin, për shembull tash klient postier. Çfarë po ndodh në Kosovë? Çfarë po ndodh? Që për shembull ti nuk e din saktë se kur të vjen posta, edhe shumë shpesh mundet me të shty marrja e porosisë për arsye që nuk mundesh me ra në dakordim me postierin. Tash për shembull gjithmonë ndron ora se kur posta shpërndahet ose kur vjen next lagjën. Tash është me arrit një gjutë përbashkët me zgjedhjet të problemin ose pse nuk është për shembull ndaj këto e patëm ishtë si tim diskutimin atëre, thamë që ose në përfit ma që ta bim bashkë të dera, po ta bim ma hall, po ti dush me dojnë me marrë, me kry ato pagesë, nëse ke me kry pagesë, nësë më qosë se ke kry... Dhe i pijama, na i se. Dhe ato e nësë kohë më dhemë, si ma hall. E do të dira si momenti që të mu vesh, për të shpejt, për me dojnë me marrë për rësim. Ama pëse për shambull, nëse e ki një adres, pëse nuk të alojnë që atë adres, në rastin që e ke kry pagesë. Po, në fakt, përgjigja për pyetjen e Lotines, që tha pse nuk mujna me ditë në se cilën kohë ku është dërgesa ku po shkon. Këtë problem DHL e ka zgjidhur që është vitet e 90-ta, e ka bu sistemin e gjërmimit, edhe në kohë reale mundesh me po se ku ndodhe dërgesa jote. Unë pra po flasë në nivel global, ju vetëm brenda Kosovës, ka dërgesa shembol që njësën prej Azis, edhe dhe sa të vinë në Kosovë, ndrojnë disa pika tranziti, që kretë kjo kretë brenda 24 dhe 48-or, edhe në komplet në qatë periud kohore, ti mundesh me pas se ku ndodhe dërgesa jote. Momentin që ty të vjenë në Kosovë, edhe është with delivery me në shpërndamje me postjerë, në bazë të numër të trekkingut, ti mundesh me kontaktu, zyren e DHL-s me të ofër që e ke, edhe me tregu kohën e përshtatshme. Në të kundërt, nëse ti nuk e kontakton, kjo është me patjetër që do dorëzohet në adresën tonde. Arsyeja pse një postier të telefonon, se nuk ta bjente dera me talonat, se duhet më siguru që dikush ka me qenë e pranojnë edhe me nënshkru. Kjo është për shkoj që sigurie, më siguru që është ai personi adekuat që ka me marë, edhe pse në adres kushdo që është brenda në adres, mundet me pranu, edhe nëse ti nuk lajmërohesh, bëjnë një përsim në DHL edhe shë që ka me të ardhë. Ja, unë s'kom problemi, kështu të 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 reklame shkurt e një ushtari që ka qenë në mision edhe ka dërgu putjen me DHL. Me mirë. Po du me ditë se na po folim për problemet tona e postjerë, po postjerët sa kanë, sa hasin në probleme. Edhe në qëfar probleme? Ose në qa janë është apak nacit e ty nëse sa është e fshirë në Kosovë, njërës që e bojnë me gjithë këtë punë? Po, në fakt, në Kosovë përgjithsi është natyra jetës shumë dinamike. Edhe asë kush prej nesh, besoj që asë jo nuk jeni gjatë gjithë kohës në njajtin vend gjatë ditës, edhe ndrimi i adresave, kjo është një prej sfidave kryesore një postierit në teritorin e Kosovës. Sepse rutat janë të ndane se cilin lojgje, cili postierë e ka, sepse numri dërgesa volume është shumë i madhë. Edhe nëse ti jeton breg djelit, edhe agenti i bregu djelit e ka dërgesën tënde, ma ndi me dosh me bu një ndrim që me ta sil, po në anën tjetër të qytetit, merë pa ku edhe është gogja sfit, sepse i ndrohet komplet rotacionit.
Post kësaj edhe komunikacionit që është janë zakonisht i ngjeshur. Tepër, në Prishtinë, tu e thonë ka. Në Prishtinë. Ajo është ata... Gjumë ata për nervat e tira. Unë një sen që e vrej shumë shpesh, si do mos kove të fundit, është të zakonisht posirat kur na binë që ta posirat e në minimu shumë tre. Shumë. So, ndoshta, qa e benefitet, ndoshta, qa ishtu në qëta tri me, me post që të profesion? Po, një punë në shta e mire, po, një, shumë po. E këndshme. Edhe në komunikim me njerës. Është një punë atraktive, pavarësir sfidave që i përmendëm, të na ndole kemi punëtor që i ka ma shumë se 20 vjetë në tjajtën institucion edhe normal që jemi në rekrutrim të punëtorve të ri gjithmonë më shumë. Fillojnë si një punë sezonale edhe pastaj ju pëlqen edhe mbesen. I bashkohen ekipit edhe kanë shumë shtirë me dorë. Ju po duke edhe që... komunikimi me klient edhe gjatë rrugës pavarësisht që ka shumë komunikacion, unë e dim ka rastise edhe vetë me qenë në vetur me kolekte me dhe zakonisht e kalojnë duke ju ndëgju. Kryesisht. Okej. Kështu që edhe ju kontribuani në ditën e të nëse si e kalojnë. Këto të rajtë që shkon që dhja i vish me lion punën që atë në kërë, në nervozës ka vlogu të që me lion punën. Interesant është DHL Express, DHL Expressi, posta e shpejt, ndështë njerës kanë pyetje se sa kushton, a do të pagu shumë ekstra, për sa ditë vjen kjo Expressi, edhe po du me ditë në kontinentet, në ndryshmet botës, a dalën mandej që kjo periuda kohore. DHL Express nuk është të shtrejtë si e ko emrin, se njerëzit mendojnë shumë tjerë zakonëshme, mirë po si do mos për bizneset e vogla dhe të mesme. Në Kosovë eksporti është rritë tjerë zakonëshme viteve të fundit, edhe ne kemi qenë dëshmitari, kemi pa bizneset duke u rritë, si do mos industrinë e modës, DHL pos fillon prej dërgesave diplomatike, mallrave të ndryshme, mostrave, po dhe shitje që bëhen jashtë territorit të Kosovës, edhe është rritjar zakonisht shumë. Koha e arritjes brenda në Evropë është brenda 24 orëve, ndërsa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës lindjen e mesme brenda 48 orëve. Do të thonë brenda 2 ditëve kudo në botë në 220 shtete operojnë. Edhe ka mbi 400.000 punëtor kudo. Sot nuk po më paramendu të natë punë që shkon prapa skena për më vë krejt çto deliveries në kohë që ka shkurt gjithka në përbot, ka shtetet e torë, diqush me mritje nazi, është se ti një porosi po dhe një shush është pak shmenduri kërë. A, një sen që mu shumë po më interesojnë, pata një në një post që thëjshin që në shta fluksin matë madhe dhe periudën matë mirë që ata e kanë pas prej kost kërë e kanë hopë pikën e tyne, ka qenë koha e pandemisë. Qysh keni funksionu gjatë asaj periudhe? Qëllat dështë ajo në kun sfidat me të latin i bada faqu gjatë asaj periudhe? Qatë gjithë kohës DHL ka operu pas një ditë pushem. Për kundrazi nuk ka qeni afektun si biznise tjera, me përna kemi kontribu edhe në shkëmbimin e vaksinave. Të gjitha vaksinat, bartja vaksinave ku të në përbot është për me zinjirit të DHL-s. Vaksinat, maskat, të gjitha mjetët që janë nevojit. Edhe gjatë gjithë kohës kemi qenë aktiv. Edhe po pikresht, po pajtona me kudo që e kënë dëgju, ka qenë një kohë gogja e ngarkune, po shumë e frëtshme. Edhe pos që na ka ndimu neve si biznes, jemi ndimirë dhe për faktën që ne po kontribuim në një periudha të vështirë si që ka qenë pandemia. Dhe me thonë, posës nuk i hup kur ajo vlera e vetë dhe rëndësia, dhe gjithë ka me pas me nëj kam ekzistu posta. Po dhe kontributin si e vetë, nështë ta që ka më shu, ose diçka se marra duhet më transportu, edhe ka marra të mdoja, trona që nuk transportohen letë, pa post. Se dhe lokacionës mas fështiri me përësit prej lokacionit në Kosovë, a ekzistu në i shtetë që është ko gjë e pa mundur me të ardhë përësia, ose diçka e tijë? Jo, nuk është e pa mundur edhe në shtetet ku ka pas luft, edhe në Ukrajinë, pra tiso viteve edhe në atë ku ka pas shërbim, nuk ka s'kona i shtetë që nuk e ofën shërbim. Të me thonë s'kona i limit, nuk kemi, edhe pse jemi në Kosovë, na mund ku do mbut. Nuk ka vështirë si mundesh me dërgu, me sjellë prej atje, nuk ka limite. Ka persona ma shumë që dërgojnë, a që marrin? Në Kosovë një me po. Të dyjat. Edhe eksport edhe import është shumë i zhvillun. Unë po flasë për eksport, për rëndësine eksportit, shkaku që bizniset që jënë hapë në Kosovë, edhe vetë se jënë rritjarë zakonisht shumë edhe po ndihem shumë mirë që bizneset nga Kosova po depërtojnë në tregjet e jashtme, sidomos në industrinë e modës.
Edhe kjo po na bën shumë qumtur, po. Edhe që ne jemi partnerët e tyre të parë. Kujmit. Po dogo shumë person pozitiv, po besoj që e keni energji pozitive në punë. E kemi edhe, shumë. Edhe shpresoj që tash veç njerëz pozitiv në bashku, si dhe na që e kemi kusht, veç njerëz pozitiv në DHL. Faleminderit shumë që e kuri lotësat. Faleminderit edhe juve shumë për ftesën. Juftoj edhe juve kur doni, sidomos Hanën se ke shumë kurioztare me pasi si bëhet përgatitja e porosive dhe dorëzimi brenda. Po, më intereson shumë prapaskena sa shumë punë. Po, me pa edhe atmosferën se si bëhet rregullimi, paketimi, distribuimi i të gjitha dërgesave. E na u na morda veç Hana. Dash me Hanën, Hana ju prindi. Faleminderit shumë që e vuri. Faleminderit.